Ai, una haroni sen, un duku di mir. Jo, qa po cika lut, mirë se ardhët me një video 3. Unë jam SIEG, sot jemi në Skin.Club edhe do shofim fatën e SIEG. Njerës, nëse jeni të rinë në kanalin tem, mos haroni ju lut, njerës me bu like it video, me bu subscribe kanalin tem. Por ma shumë subscribers edhe vazhdojmë i këtë rikëthejme me video të ndryshme. Shtu që njerës, mos haroni, përdojnë kodin tem në Skin.Club, e kini link në parë në description, e kini SIEG. Përdojnë kodin tem edhe fitoni 10% zbritje në Skin.Club, kur boni deposit. Shtu që pa mërko, let's go, leta provojnë fati në Skin.Club, një jona për faqeve ma mega luxe njerës. Let's go, leta shopping të kemi fatin. E SIEG-it i kemi 354 dolar njerës që shifni atjen alt, i kemi 354 dolar. Edhe i kemi dikun 584 dolar, i kemi dhe më thonë skina që do i shesim do shtë ndërko. Në këtë video njerës, në këtë video do mund, o që janë të mund më në këtë mega luxa. U për shumë shtrejt, këtë si avlejnë, që këtë njoni, u më të asit sejnë. Njerës, në këtë video po menoj të himi qëtë në Digital Rush, i kemi dhe më thonë disa keza 3. Dhe përvojmë fatin, dhe shkojmë pitch toja të shku të rrit dozen me një $9. $9 dhe më thonë kishtë do mega look ski në njërë si dhjetë fatin. Në ashta i qërë njërë po të para një orë, $2000 skin. Pab lëk bre, alali kov që ati që ka fitu që ata. Përshkojmë me $5 ma ta push, përshkojmë këtu i kemi një AK me $300, i kemi një ABP breach containment, o $76, edhe këto janë shumë low skina. Do e provojmë me $25, a do fitojmë në isen, apo nuk do fitojmë. Ndërko e kemi me golden era, do e provojmë fatin. Bismillah. Are qelë më dhe janë, si si ditë fatin, do më dhe me të parën në ashtat asë rogë. Hajde mare në taj jackpot, mare mena. Oke, këto roj. Qaj diglë njerës në kishro. $23 minus 2 euro. Oke, shkojmë e rrit një pak dozi me $13. Në $13 njerës është një VR coins. I keni një M4 Justin. O, që to miza o burë, nuk e di ku janë to. Kush është ka i bje këto miza, vlo. Nuk e di. Seriozisht. Are me $65 ta shopim apo mujmi me dollë plus apo minus. Të përvojmë fatin e SIEG-it. Ajt, në haroni sen, unë duku ti mirë. Mama mia. E që ka ndosh dhe me jetë në AVP Wildfire Minimal Wear $107.90. Edhe një Deagle Cobalt Disruption me $83.83. Dhe më thonë në haro që kjo edhe që kjo. Damn. Shkojmë i next njerës. Shkojmë i next. Shkojmë i të tjetra. Mi do që ati 100 dishka euro fitim bruda. Imi të Digital Rush. Pas ka fitu dikush një sport gloves që kini këtu në nënë qky para 20 minutave. Okej. Pas ka fitu e dikush sot para një orve. I pas me një Huntsman knife. Okej, thike fort ka na. Një USB. I pas ka një 3 thikat mira. Do dorza i pas ka kogjat mira. Dhe një X-Ray AK-47. $150 janë pyte njërës. Du qëllim 2 paketa ka $150. Të provoj fondën se si dit. Ja do o këkët e të. E u pa parët. Nitshin na fak mëron qëto më fund se. Për ndryshë vare lesh. Nitshin e 20. Dë më dhëmë minus $30 ime. Hajde se si dit. Nashta me të parën nuk e rokë që shtojnë ato vëdhe. Nashta me dyto nuk i si dit. Hajde. U kështë të fitu. Oh my god kështë të fitu. Naaa, kesh të fitu o burr. Arë të provojmë njerëz edhe njerë, $150. Shtu pas na fat njerëz. Shumë afra
Çto thonë ato shumë afër është tani. E u pa porti. Nic në zonë, minus pa. Ara ta provojmë njerëz të bëjmë upgrade këto. Zbak 2x. Okay, hajde. Hajde si di. Mos va fitoj me upgrade, tik tik themi sa ta pore. E u pa, e u pa. Na, mos. Mos e kshir. Amonit kom. Hajde njerëz edhe një herë. Edhe një herë njerëz, edhe një herë. Hajde amonit kom. Ej. Upgrade. Inshallah, inshallah azat izojmë shtë, inshallah azat. Nalo! Mas, mos e këshirë, mos e këshirë! Shiti skill not Kate. Aaaa, ju pa pa orët a njerës. A imi të qkjo, 90-450 dolar. Pim shirë mi sy njerës, pim shirë mi sy qat bollet bot, hajde, let's go! Eyes closed, njerë sy të mshel! Hajde, zët! Mos ferroh me nën qep pot, hajde, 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 hajde. U prim do këta. Minus, kom dal. A njerë, s'po këshirme, s'po këshirme. S'po këshirme, a njerë, zët. Yes! Let's go! Let's go, baby! We back! We are back, baby! Arda qeli bi një qësi një digital arash si qëto më doku ta faltu do e zoha njerës mirëp të shpiz do e zoha hajde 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 egzom hajde egzom I'm on it go please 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 hajde bi qelim syt ha mave bur më zbajgare mave më zbajgare. Njerës, si akon mi din, a është majta ndjatë, shash. Si akon mi din, leta provojnë fotën. Inshallah, zëtë të qëllojmë e që mës dolim minus. Pa lebu mës bajgar, lebu mës bajgar. Okej, po imi pak që të ta provojmë një 65, mës farokë. E njerës, a krymi që këtë video që të, a? A provu më fatën i këthim parët kresoria. U, kështë e moqat. Okej. Njerës, qëtu njerës kryt video. Tash spedia kemi dojnë plus a minus. 700 dolar spedia, e patëm qëka që para, jo? Po njerës, shprese që i ka pëlqy kjo video. Nëse i ka pëlqy njerës, ju luta njerës. Mos harroni me bo like, me bo subscribe kanalin tem. Për nore kodin tem, SIEG, e kini link në pojnë dhe description. Fitani 10%. Zbritja, faleminderit shumë, ju dua tepër, edhe shihemi në një kësmet. Peace.